Oficer, derime ardheut. Ne sot po e ndërtojmë vizionin që do të shtojë obligimet tuaja, sepse si qytetar të Kosovës, pavarësisht nga prejardhja etnike, besojmë në ju dhe në misionin fisnik që keni ndërmarrë për të mbrojtur Kosovën dhe për të avancuar bashkëpunimin malja të tanë strategjik. E armja forcës sigurisë së Kosovës dhe armja e forcës armatosur të Kosovës, që nuk ka alternativë, mbetet punë parsore për kuvendin e ri, institucionin kaq të nevojshëm dhe kaq të rëndësishëm për vendin dhe për qytetarët e tij, duke e bërë Kosovën me forcën e vetë mbrojtëse. Që do të kompletoj konsolidimin e shtetit tonë dhe do të bëhet kontribuese e sigurisë kolektive të Evropës dhe më gjërë. Forca e sigurisë Kosovës po e feson për vjetorin e saj të 6. Është viti i 6 që në ditën e forces takove këtoj në kazemën Adem Jashari, në këtë kazemë që simbolizon shumë çka nga historia e latdishme e Kosovës. Sfidat dhe vështërsitë në për të cilat kemi kaluar dhe ato që na presin janë sprova që do të kaluar falvullnetit dhe përkushtimit tonë të fortë. PSK-ja ka shënuar përparim të vazhdueshëm në shumë fusha. Një fakt ky që na bën krenar. Kjo ditë e veçantë është një moment shumë i përshtatshëm për të shprehur mirënjohjen dhe të sinqert për të gjithë pjesëtarët e Forcës Sigurisë Kosovës. Nëse kjo do të thelloj partneritetin përbash me NATO si bazë, cilësore dhe në antarësimin e plot në NATO si objektivi një madhor, nësi zgjëryni. Perspektiva euroatlantike FSK-s do të jetë prioriteti qeveris që do të formohet në tjetër e ashme qeveris e re. Ju sigurojmë që institucionet që kanë dalë nga vota e lirë e qytetarët e Kosovës do të morin vendimet e shpejta dhe të pritura për krimin dhe të forcat armatosura të Kosovës. Misia Radhës është batalioni parë i brigadës për reagim të shpejtë. Para jush, batalioni i xhenjës i brigadës së mbështetjes.